Një 90 vjeçare është personi i parë që mori vaksinën anti-Covid, si pjesë e programit të vaksinimit masiv që nisi sot në Mbretërinë e Bashkuar. Margaret Keenan, e cila mbush 91 vjeç javën e ardhshme, u shpreh se për të ajo ishte dhurata më e vyer. Asaj ju dha injeksioni në orën 6:30 të mëngjesit, e para nga 800.000 doza të vaksinës së Pfizer and BioNTech, që do të bëhen në javët e ardhshme dhe deri në fund të muajit pritet të vinë 4 milion të tjerë. Qendra shëndetësore do të vaksinojnë të gjithë personat mbi 80 vjeç dhe stafin shëndetësor dhe përkujdesjes. Programi synon të mbrojë ata të cilët janë më të prekshmit dhe të kthejë jetën në normalitet. Zonja Keenan, me origjinë nga Enniskillen në Irlandën e Veriut, tha: Zonja Keenan tha se ndihej e privilegjuar që ishte personi i parë i vaksinuar kundër COVID-19 dhe se për të, kjo ishte dhurata më e mirë për ditëlindjen e hershme. Më në fund, u shpreha jo do të mund të kaloj kohë me familjen time dhe miq në vitin e ri, pasi kam qënë për pjesën më të madhe të vitit e vetme. Sekretari shëndetësisë Matt Hancock tha se vendin e prejt një rrugë gjatë, por kjo shënon hapin e parë për dal nga kjo situatë. A i tha se kishte ndjerë emocionet të ndryshme këtë mëngjes, duke thënë se ishte entuziasmuar dhe i kënaqur, kur pa Margaret të marrë vaksinën. Mbretëria e Bashkuar është vendi i parë në botë që fillon të përdorë vaksinën e Pfizer, pasi regulatorët miratuan përdorimin e saj javën e kaluar. Rreth 800.000 doza të vaksinës Pfizer-BioNTech janë siguruar nga qeveria për të shpërndarë të grupet e rrezikuara në ditët e ardhshme. Krijimi një vaksine të sigurt dhe efektive kundër COVID-19 nga koncepti tek aprovimi i saj në një vit është një arritje jashtëzakonshme shkencore, për të cilën shumë persona dyshuan se do të ishte e mundur. Pas Mbretërisë së Bashkuar, tani më regulatorët në Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara janë gati të japin aprovimin për vaksinën e tyre, Pfizer dhe BioNTech dhe Modernas.